Edhe në takimin e gjeshëm ne kemi sugjeruar Ministrit Vitia që para çdo vendimi që planifikon me marrë Ministria, është mirë që secili ministër i qeverisë me dal pak prej zyreve dhe me pa situatën jashtë që funksionon. Ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me sferën, me biznesin në komunën e Gjilanit. Edhe më lejoni më ju thonë që gjendja çfarë jon ata momentalisht është zakonisht e rëndë. Dhe kjo ka qenë ajo arsyeja kryesore pse ne kemi kundërshtuar si komunë këto masa. Unë më lejoni me dhonë një sqarim për opinionin, sepse nëse në 4 muaj të parë të pandemisë janë bërë rreth 500 teste ditore, ku nga ato 500 teste, nga ato 500 mostra të marura janë dalë rreth 250 raste pozitive që i bjen dikon për afërsisht prej 45 dhe 50% të testeve pozitive. Sot bën 5100 teste dhe dalin mesatarisht 700 raste pozitive që i bjen në përqindje rreth 15% e qytetarëve që janë të infektuar me Covid. Qeveria, po dhe institucionet qendrore kanë keq kuptuar punën e gastronomisë, sepse nuk është vetëm gastronomia. Gastronomia është vetëm shërbim, ndërsa pjesa tjetër e bizneseve që furnizojnë gastronominë janë biznese të krejtëra. Pra, për neve janë zakonisht masa të rënda këto masa të ndërmarrura dhe shpresojmë që qeveria e Kosovës shumë shpejt do të dalë me një vendim tjetër ose me një subvencionim për këto ditë të mospunës për këtë sferë biznesit. Neve na ushton edhe në takim me ministrin Vitia që në një farforme pak a shumë janë pajtu me shoqat në gastronomve që të subvencionohet qiraja edhe pagesa e punëtorve, po sakt edhe konkret nuk dim qka. Po zotri Muaremaj, të kthehemi pak tek ju, a po ju stopojnë këto masa të reja në zhvillimin ekonomik? Faktikisht, do me thonë, të plotësohet kjo plan qeverisje komunale? Mi thonë të drejten,